Ndërsa pyetja e dytë thot kështu: a lejohet pirja e duhanit? Nëse keni mundësi thot t'i sqaroni këtë me argument, pasi që kemi dëgjuar thënie të ndryshme, madje thënie edhe kundrathënëse njëra me tjetrën. Para se ti përgjigjem pyetjes në lidhje me dispozitën përkatëse se është e lejuar pirja e duhanit apo jo, ndoshta është e nevojshme të bëjmë një sqarim të domosdoshëm që ka të bëjë me pjesën e fundit të pyetjes se sikurse ka dëgjuar do thot mendime kundërthënëse në lidhje me pirjen e duhanit. Themi se praktika e pirjes së duhanit është një praktikë që nuk ka qenë e njohur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pirja e duhanit ashtu siç njihet tek ne sot në kohën bashkëkohore, është njohur apo është zbuluar parafërsisht ka fundi i shekullit 15 dhe fillimi i shekullit 16. Atëherë është zbuluar edhe është përhap praktika pirjes duhanit. Tek muslimanët ka ardhur edhe më vonë madje. Më vonë se ky shekulli 16, edhe për këtë në Kur'an do thotë nuk gjejmë të shkruar diçka në lidhje direkte, do thotë qartazi se a lejohet pirja apo nuk lejohet, apo edhe në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kemi diçka detajzuar që të flitet për lidhje me pirjen e duhanit. Kurse më vonë kur është bës do thotë zbulimi i duhanit shekujve të mëvonshëm, edhe kur është përhap kjo praktik edhe në mesin e muslimanëve, atëherë është ndi nevoja që të flitet edhe të sqarohet rreth dispozitës se a lejohet do thotë kjo praktik apo nuk lejohet. Prandaj edhe dietarët e hershëm që në fillim do thotë kur ka dalë kanë fol rreth problematikës së pirjes duhanit, por duhet me pas parasysh se në fillim kur ka dalë duhani edhe kur ka filluar të praktikohet, nuk kanë qenë të njohura dëmet reale që mund t'i shkaktoj duhani, cilat janë ato ashtu siç i dim ne tani. Pra kanë qenë do thotë disa njohuri që kanë qenë shumë të ngushta edhe jo shumë të argumentuara se vallë cilat janë ato dëmet që mund t'i shkaktoj duhani. Prandaj edhe për këtë shkak ka pas disa prej dietarëve të njohur domethënë të mirëfillt, të cilët ndoshta kanë qenë pak kanë hezituar që ta quajnë se apo të thonë se pirja e duhanit është e ndaluar, për shkak se nuk i kanë pas parasysh qartë se cilat janë ato dëme që i shkakton duhani. Edhe për këtë kemi disa që kanë nguru ti thonë se është e ndaluar, është haram, po i kanë thonë thotë se është mekruh, është e urrëtur pirja e duhanit. Kjo për faktin se ndoshta në atë kohë në fillim ndoshta nuk është ditë fare se është e dëmshme. Por shumë prej tyre edhe janë bazu apo janë mbështet nga pikpamja se është një gjë që nuk ka kurfar dobije, domethënë nuk është ushqim, nuk është domethënë njëri që me pirjen e duhanit do thotë përfiton ndonjë dobi konkrete, do thotë ushqehet apo e mban trupin apo kështu me radh, po në fakt do thotë është një formë me cilën njëri e harxhon pasurinë e tij. Edhe na e dim qartë se pasuria duhet kihet parasysh se si po e harxhojmë, prandaj edhe Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an: "Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin", dhe mos harxho pa mas. Vërtet ata që harxojnë pa mas janë do thotë vëllezër të djallëve, të shejtanëve. Edhe duke u mbështetur nga këto fakte, kanë thënë se është e urrëtur pirja e duhanit për shkak se po bëhet harxhim i pasurisë duke mos pas kurfar dobi nga ajo. Prandaj edhe këta kanë disa prej këtyre do thotë kanë bërë dallime, ai njeriu i cili ka mundësi do thotë ka pasuri, kanë thënë se e ka të urrëtur, kurse ai që nuk ka pasuri do thotë e ka ndaluar e kështu me radhë. Pra duhet ta kuptojmë qartë këtë se ata ulema të vjetër, të cilët ndoshta kanë hezituar ta quajnë haram, ta quajnë të ndaluar pirjen e duhanit, janë nisur nga ky kontekst, do thotë i perceptimit të pirjes së duhanit. Do thotë nuk i kanë pas parasysh do thotë dëmet reale që i shkakton pirja e duhanit. Megjithatë, duhet me pas parasysh shikuesi se edhe në kohrat e hershme, edhe në fillim kur ka dalë do thotë kjo praktikë edhe i kanë pi duhanin njerëzit, ka pas pe dietarëve që u kanë tërheq vërejtjen muslimanëve që të largohen nga kjo praktikë
qoftë me shkrime, qoftë do thot me këshilla edhe me argumentime, se kjo gjë është e papranuar edhe nuk lejohet. Prandaj kemi edhe prej dietarëve të vjetër, sikurse për shembull Imam Neveviu, një nga dietarët e Shafi, i cili ka 2 libra si në formë broshurav, ku ai i vërteton dëmet e duhanit edhe e nxjerr dispozitën se kjo praktik është e ndaluar. Pastaj kemi gjithashtu edhe nga dietarët Hanefi, sikurse Muhammed Al-Aini edhe të tjerë, që kanë do thot libra në formë broshurav, me të cilat do thot i këshillojnë musliman të largohen nga kjo praktik dhe se kjo gjë është e papranuar. Kurse nëse flasim për kohën e sodit, në kohën e bashkohore, kur janë bë me dhjetra studime rreth pirjes duhanit, jo vetëm nga aspekti islam, po gjithashtu kemi edhe nga jo muslimanët, të cilët do thot nga aspekti shëndetësor e kanë vlerësuar këtë praktik dhe kanë studiuar se cilat janë ato dëme, atëherë pothuajse mundemi lirë të themi se ekziston konsenzus tek të gjithë pikësparit do thot të mjekët se dëmet e duhanit janë shumë të mëdha. Edhe është një praktik që detyrimisht duhet t'i largohet, do thot njeriu, edhe mos ta pi atë në asnjë formë. Për arsye se dëmet e duhanit janë të shumë anshme. Me fjalë tjera, nuk ndikojnë vetëm në personin i cili e pin atë, por gjithashtu dëmet do thot kalojnë edhe tek ata njerëz që janë afër tij, që i quajnë do thot pirësit pasiv, do thot që janë afër atyre njerëzve duhanpirsve, sikurse familja, fëmijët, e posaçërisht do thot gratë shtatzana e kështu me radhë. Prandaj kur i kem parasysh këto dëme që shkaktohen prej duhanit, edhe gjithashtu dietarët bashkohor të kohës sodit që i kanë studiu edhe i kanë krahasu do thot këta dëme, atëherë ka dalë në, domethënë e shohim se të gjithë do thot janë të mendimit se pirja e duhanit është e ndaluar. Unë për vete personalisht, edhe pse nuk mund të them se kam bën ndonjë studim shumë të madh, por në kohën e sodit nuk di dikush prej dietarëve eminent, do thot fukahave të njohur që kanë shkruar libra apo kanë folë do thot për këtë problematik, që e kanë legalizuar do thot pirjen e duhanit ashtu si ka qenë më herët. Për arsye se dëmet janë shumë të qarta, edhe madje para disa kohë e pata lexu do thot një studim se thuhej se në botë do thot si në çdo 7 sekonda do thot çdo personi, domthon duhani bëhet shkaktar, do thot bëhet sebeb që t'ia marr jetën do thot një personi, do thot çdo 7 sekonda në botë të vdes domthon një njerëz si rezultat i pirjes së tepër do thot të duhanit. Prandaj këto studime duhet t'i kem parasysh ne si musliman, edhe ta dim se Allahu i Lartësuar na urdhron që ta kujdesemi për veten tonë. Allahu i Lartësuar thot në Kur'an: "Wala tulqu bi aydikum ila at-tahluka", dhe mos e qitni veten e juaj do thot në shkatrim. Me fjalë tjera, mos e shkatroni veten e juaj, ose ajeti ku thot Allahu i Lartësuar: "Wala taqtulu anfusakum", edhe mos e mbytni veten e juaj, apo këto format ajeteve po na vërtetojnë si parime të përgjithshme që njeriu kërkohet të largohet nga të gjitha ato gjëra që shkaktojnë dëmtimin e njeriut, gjithashtu edhe nga ato praktika që vijnë apo shkaktojnë smundje të rrezikshme për njeriu. Prandaj mund të themi në përmbyllje se parimet e përgjithshme të fesë son të lartë na jap të kuptojmë se pirja e duhanit është një praktik e ndaluar, duke e nxjerrë këtë dispozit nga rregullat e përgjithshme të shariatit, se nuk lejohet besimtarit me i përdor gjërat e dëmshme. Kjo do thot është e ndaluar për të, me ajetin kuranor ku Allahu i Lartësuar i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Yes'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat." Po i thot Allahu i Lartësuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të pyesin ty se çka u lejohet atyre, thuaj se juve ju lejohet gjithçka që është e mirë. Do thot gjithçka që është e mirë, ajo është e lejuar. Kurse ato të këqijat, ku në një ajet tjetër thot Allahu i Lartësuar: "Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar",
wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kur po fol për misionin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot se i dërguari është ai i cili i urdhëron njerëzit në punë të mirë edhe i ndalon nga punë të këqija, gjithashtu u alejon do thot gjërat e mira dhe u ndalon gjërat e këqija. Në thot parim se Allahu i lartësuam po tregon se i dërguari i Allahut në përgjithësi i ndalon gjërat e këqija, pa marrë parasysh a janë ditë ato në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo janë gjëra që janë zbuluar më vonë, sikurse që është puna me pirjen e duhanit.